Pavel Durov, themeluesi me origjinë ruse i aplikacionit të mesazheve Telegram, u arrestua në Francë si pjesë e një hetimi pas të cilit presidenti francez tha se nuk qëndron asnjë motiv politik. Deklarata e Macron në X ishte konfirmimi i parë zyrtari i arrestimit të Durov, gati dy ditë që kur ai u ndalua në aeroportin Le Bourget, jashtë Parisit, pak pasi ul në një avion privat nga Azerbajxhani. Macron thosë se kishte lëzuar informacion të rrejmë në lidhje me Francën pas arrestimit të Pavel Durov, duke shtuar se Franca ishte thellësisht e përkushtuar ndaj fjalës së lirë. Arrestimi i themeluesit të Telegram në territorin francez u bë si pjesë e një hetimi gjyqësor në vazhdim, shkroi Macron. Nuk është në asnjë mënyrë një vendim politik, është në dorën e gjyqtarëve të vendosin, tha ai. Një zëdhënës i policisë i tha Reuters se Durov është nën hetim nga zyrat kombëtare të krimit kibernetik dhe mashtrimit për dështimin për të bashkëpunuar mbi krimet kibernetike dhe financiare në Telegram.